Pse SPAK nuk po bën arrestime VIP në Shqipëri, Jurikim paralajmëron ndryshimin e madh. Ambasadorja Jurikim paralajmëron se nuk do të heqë dorë nga reforma në drejtësi. Ajo tha se njerëzit duhet të mbeten vigjilent, duhet të vazhdojnë të kërkojnë ndryshim. Jemi në një fazë kritike, është bërë mjaftueshëm për parim. Institucionet janë ngritur thuajse të gjitha janë ngritur dhe funksionojnë, përveç VKH-s ku presin për zgjedhjen e drejtorit të parë dhe sigurisht gjykata kushtetuese. Këto institucione duhet të bëhen funksionale dhe çështja e gjykatës kushtetuese ka ngecur për një kohë të caktuar. Një pjesë është ligjore e mirëfillt, një pjesë është politike. Ekziston vërtet një themel, një çështje e vullnetit politik. Disa do të donin që reforma në drejtësi të sillej rrotull e rrotull në një rreth, si kali në lëm. Ajo që na duhet është që reforma në drejtësi të ecë përpara dhe siç e kam thënë më parë, është diçka që nuk do të jetë e përsosur më njëherë. Nuk do të jetë lehtë, nuk do të jetë e shpejtë, por e din çfarë? Është e rëndësishme, është shumë e rëndësishme për të ardhmen e Shqipërisë. Ndaj njerëzit duhet të mbeten vigjilent. Duhet të vazhdojnë të kërkojnë ndryshimin dhe shpresoj që nuk do të dorëzohem, sepse kemi bërë kaq shumë rrugë dhe do të ishte tragjike të hiqej dorë tani. Unë nuk do të heq dorë patjetër. Nuk heq dorë kollaj. Mund ta them kaq. Shtoi ambasadorja amerikane.